Përshëndetje nga tapeti i kuq i këtu festit. Vetëm pas pak në këtë tapet të kuq do ngjiten emrat më të njohur të artit shqiptar, aktor të teatrit nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia, sepse pas pak gjithashtu do të fillojë edhe këtu fest edicioni 4 i festivalit ndërkombëtar artistik. Festivali ndërkombëtar artistik i teatrove në Struk hapi si parin e ti dhe tashmë siç është bërë traditë të gjithë të pranishmit para kaluan në tapetin e kuq. Tapeti i këtu festit është tapeti më me peshë në këtë qytet, pasi aty kaluan emrat të njohur të teatrit si Margarita Gjepa, Yll Kamujo, Tinka Kurti dhe shumë të tjerë. Të gjithë elegant dhe me partnerët për katës, yjet e teatrit, por edhe miqtë dhe bashkëpunëtorët e festivalit, para kaluan në hyret të teatrit Poshka, duke i lënë radhën më pas faqeve që do zgjasin deri më 9 qershor. Shtruga gjithmonë është një vend i këndshëm, jo vetëm për kushtet klimaterike, por edhe për qytetarinë që ka dhe për mikpritin që ka. Po, në këtë aktivitet më vjen jashtëzakonisht mirë dhe duhet të nxitoj të falenderoj, jo pse më kanë ftuar edhe mua, si vjetë jemi të ishtë kolegëve, artisteve shumë të nërume dhe të respektuam, po sepse po organizojnë një aktivitet kulturor, artistik, dhe ne kemi jasë zakonisht nevojë, si shoqëri, për kultur dhe për art. Kemi nevojë edhe vetë për të qliru nga disa komplekse, për ka nevojë edhe në aspektin e një loj konvergimi që do të bëjmë të gjithë nocionet, të gjithë nacionalitetet, ka nevojë që në përmjet artit dhe të kulturës të çlirojmë veten nga kompleksitetet nga që kemi pasur ata vike edhe konfliktualitetet që kemi patur dhe në përmjet artit dhe të kulturës të gjejmë gjuhën e respektit reciprok, të gjejmë gjuhën e bashkëpunimit, gjuhën edhe njëkohësisht të progresit njëri me tjetrin dhe të kuptojmë që pa gjetë gjuhën e përbashkët ne njëri me tjetrin nuk mund të shkojmë atje. Nuk mund të gjejmë rrugën për atje ku jemi të destinuar për fat mirë, pjesa më mirë e popujve të Ballkanit në Europën. A keni hedhur një sy agjendës së shfaqeve që do të ketë këtu në këtu fest, cilën nga ato e prisni kështu, domethënë? Të jemi sinqertë, unë pres ditën e pasnesërme ku do të jem vetë në skenë, ku do të jem vetë protagonist. E pres edhe me kënaqësinë që do të situash do të kemë mundësi të shpalos një pjesë të aktivitetit tim të vjetëm, por edhe në aspekt edhe si përgjegjësi, sepse jam midis kolegëve, po njëkohësisht edhe midis spektatorit shqiptar Strugan, i cili jo vetëm që është ardhshës, por ka edhe një cilësi tjetër që unë e çmoj shumë, të folurën korrekte të shqipes. Është kjo zonë këtu e cila nuk është shumë ndikuar nga dialektalizmat, por që flet gjuhën e vërtetë. Jo, do të vinte këtë a thonja zyrtare, po jo, gjuhën e vërtet të pastër shqipe, dhe unë do të komunikoj në përmjet poezisë, poezive kryesisht të rilindasve, po njëkohësisht edhe të autorve të huaj, që janë goxha por parëmtar. Ndal kam edhe kënaqësi, po dhe përgjegjësi. Po, përse vendoset me këto mindset kështu në këtu fest? Kërkojnë vëmendje për deponin, problemi që është 3 vjeçar, dhe njërë duhet të zgjidhet. Po. Shiko, juve me atë lëvizën tuaj që shkuat atje te deponia si kur vuret pak gurë në lëvizje, kështu çfarë ndodhi më te, çfarë do të bëni? Po, neve do të vazhdojmë aktivitetet tona ashtu siç premtuan. Kjo është një nga aktivitetet. Kërkojmë vëmendje, e shfrytëzojmë festivalin këtu fest vetëm për pak prezantim të problemit. Dhe dita ditës jemi duke mobilizuar qytetarë që na ofrojnë dhe na japin ndihmë dhe suport në çdo mënyrë. Shiko, këtu festi edhe logon e kishte kështu disi me ty me errët dhe ishte përkushtuar këtë vit edhe për deponinë. Do të keni kështu ndonjë lëvizje brenda festivalit? Ndoshta do të kemi lëvizje, por do të jenë jo formale. Nuk kemi në programin formal, por do të jemi këtu jashtë programit. Në një aksion gerila kështu apo? Por nëse e kemi do nuk do t'i paraqesim tash, por do t'i bëjmë si gerilla. Do t'i keni.
Të pranishëm në tapet, kamera e televizionit 21 ju sjell yjet e këtu festit, dhe nëse dëshironi t'i shikoni me detaje kush parakaloi dhe çfarë veshën, shihoni në vazhdim.